Edhe mirë, vlla, një deputeti do të me pas një grimë integritet, një grimë vetë vete, unë s'po thom çdo herë me konë kundër partisë tome. Po, më munu me bo ma të mirën për vend, për Zotin, se kemi luksin partia, hala kemi shumë punë pa bo. Unë i shoh që ta 4 mujtë e fundit i konë shumë Berlin. Me be kanë pas ka 3 javë pa shkap, kanë pas ka 3 javë Bundestagu, deputet ka 3 javë pa shkap, një javë kanë pas pushim. Na ka herë vishim pej Dubajt të dufke marrë, me majt një ditë, kryetari i parlamentit kishte kaj takim, veç mu flet në korridor, na duhet me marrë politikën shumë ma serioz. Aty në fatmirësisht e di se kom pas miq të mirë, kryetarët e nënkryetarët e parlamentit, nuk kanë njerëz ku më hup, as qytetarët s'kan ku më hup. Qa do më thonë kjo miqi tash 28 na pleqe plaka, ka mundësi më konë ftoft, na pa shpirt jemi. Edhe unë për Zotin nuk për lo krejt fajtore edhe qeverinë. Po edhe këta patën shansën. Beli unë i kom lut, kom konkret. Me kriju qeverinë. Me kriju, unë i kom lut mikun tam. Që to 5 vota po t'i baj unë. Mikun tonë për bashkë. Edhe si shkon marrë me apo, me shtyna, apet se kemi të sigurt çka bëhet me presidentin. Më shku edhe një herë në mars në zgjedhje për Zotin, vepi gruaja jam e datë për me. E kum lodh me fushata, me punë, familjen. Po gjithë në lodh, hajde unë një që ndrejti qysh. Tha jam i vetmi absurditet këtë botë. Po, është më dal me qitë plakatën në fushat, do të më shku te ai që e ka dhonë partia të nderin. E çka do më bëj deputeti si s'ka pare? Po megjithatë, zoti Dreshaj, ju duhet me theksu se kush është shkaktari kësaj bllokade për cilën foli Visari. Unë ma mërmene. Ju me zë të lartë duhet me thonë se, okej, ky i fitoi 48 deputet i pat. Ky dështoi me pa qeveri. Edhe me ju tregu qytetarëve se ne po shkojmë në këto zgjedhje. Që mund shkojmë mbase edhe në pranverë, për shkak të një bllokuesi, i cili nuk do as të qeverisë, po nuk do as të lëshoj rrugë. Nëse më ka bind diçka me dhez motorrat, se vota e Istogut është vota jeme, s'është e Aleancë, më ka bind që kjo. Nëse një kryeministër i ka 48 deputet, e s'është në gjendje me bo një qeveri për një vjet, ai mos kofti që. Sa do që kom një respekt për kryeministrin, ose kom pas një ndjen për vetëvendosjen, kjo është se na kemi bo këtë fjallën tradhti kombëtare si shpes, po është dëm i madh për Kosovën. Do më thonë, i ka mungu pengesa. Aty ka lujt edhe LDK-a një rol. Si më konë një marrëveshje e bome, unë s'du me bo, unë s'du me i në qeveri, po ti ke morë votat, e ka që popullin, po lunë me ndjenja qytetarëve. Po pse s'lëshaj pa? Presidenti Rugova e ka dhonë kryeministrin Ramushit me 7 deputet. Ka pas burra shtetit. Kemi pas kombinime tjera atëherë që konë gjithçka kundër. Presidenti Thaçi e Mustafa në fund mas gershit që e bojshim në atëherë bashkë, e bon qeverinë. Një burr shtetit që don shtetin, që don Kosovën, do të më bo zgjedhje. Kjo ka pas zgjedhje në dorë. Edhe kiameti s'o bo që kanë fy njëri tjetrin Ramushi e Albini. Nuk u konë fare opozite e kiametshme. Mu unë si burrat e më bo zgjedhje për shtetin. Edhe pres, mas ty në zgjedhje pres më bo qeveri dhe më zgjedhë presidenti. Fati është, Visari ka një ori ma shumë edhe jo, ne na duhet herë të kur me bo çështjen e presidentit me zgjedhë me një votë. Me zgjedhë presidentin a qikë. Po ndryshe kemi Po, pas pra, gerqa se mos krejt me po, tjetër. mos me ja lon Krejt tjetër, kërkuj po. mundësinë për Mundësinë, bllokim. edhe atëherë s'po luan ai rol presidenti se po mbahet për parti. Ja, po, Po, shkon shumë ma mirë. Uroj se të ndodhë. E kemi se të si ndodhë këshill, ashtu. e kemi si këshill se është mos ka parti që fiton mu 50%, mos ka as me dy parti s'kemi mujtë, se s'po mundet Gjermani mu bo, koalicioni CDU, SPD është shumë knap.